Ish kryeshefi i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, Mazlum Baraliu, është shprehur skeptik se do të ketë peticion për shkarkimin e kryetarëve të komunave veriore të Kosovës. Kjo për shkak të qëllimeve politike që i kanë Kosova dhe Serbia. Kemi përplasje të politikave dhe të qëllimeve. E para është e quajtura shoqëri civile, e cila është në fakt organizuar nga Beogradi, bashkë me listën serbe dhe ato të shoqërisë civile. E dyta është që Beogradi nuk dëshiron realisht të ketë zgjedhje dhe nuk dëshiron që të ketë skësim në institucione sepse më pas duhet i kryejë detyrimet për të dyja marrëveshjet. Vučić me partinë e tij nuk duan të zbatojnë këtë, ashtu sikur edhe për asociacionin, për të cilin kanë të njëjtin pretendim, ka thënë ai. Përveç Beogradit për Baraliun këto zgjedhje nuk dëshirojnë të mbahen as nga qeveria. Mes të tjerash ish kryeshefi shtoi se këta të fundit nuk janë të interesuar për të harmonizuar marrëdhëniet. Është tjetër fronti i qeverisë që nuk ka treguar interes për zgjedhjet atje dhe është interesin e saj që këta njerëz të jenë deri në zgjedhjet lokale dhe kur të mbahet në vitin e ardhshëm. Dhe është gjithsesi popullata, dikush është i politizuar shumë dhe nuk dëshiron të nënshkruaj që të ketë koordinim. Ka kundërshtime të grupeve të ndryshme të interesit, grupeve të ndryshme politike pas ngjarjes së 24 shtatorit. Tani aty janë krijuar iniciativa politike, iniciativa qytetare dhe është një mishmash që nuk po munden të harmonizohen dhe nuk ka të interesuar të harmonizohen, as më tepër kur qeveria po e sheh që nuk ka heqën sanksionet, ka thënë ai. Kryetarët shqiptarë janë vendosur në objektet komunale në Veri në fund të majit të vitit të kaluar, hap që kanë nxitur protestat e serbëve lokal.